ti përkude, kënë përçtash, kënë knasht të keshë. Qërë e malëcore? Qërë është më balkoni, kamë? A më në shumë kalëzu malëcore t'i shka? Jo, më mirë, vëlla. Qërë? Qërë? Jo, e Gjermoni ka kalë dhejtën se pa përshka. Qërë ka bush gjithë bërë? Gjemi, përndeshëm. Ja, rana, ja, rana. Qishmonësh be qështu, njeri edhe me ni, edhe me lëshu muzik shpëllëshojnë dës? Në të shu i pasë ata, në cëtën. Ha? Në cëtën. Shon shte ja? Në cëtën edhe mikrofonin, edhe dë gjusët më ndej. Më ndej e bërën për në kompjuterhe. A, për kompjuter bërën që e muzik shtë, ha? Në të më ndej. Okej. Do të një të lopat një një mirë. Unë e kur për një vekë, shka po që me nërej që ashtu me muzike. Do të mirë. Po mërë mund me marë mikseta. E mira ta në gjithë për qafë, mërë e zëtë. Shka është mikseta? A gjoli këshive. Ose mund mirë, mërë e zëtë. Mikseta, kjo së kërë pjesë kërë gjithë. Po, valkën ta o zemë, në shpijetin jemë. Zemë jemë, ta zotë e shpijetin. Po të që mos me bo për të rjashtë, veç në kështu më një mrena. Që ta shë e muzikën e shte mrenda, më te e ndinë zonin shatë folmi na. E që e shumë e mirë, shka njerë kësha bo muzikë, bitim që ashtu e këshmi, edhe kur po rritë dhe që fatë. O, lullë zimë, bre, ta hongë zemë, shpia të njëmë. O, lullë zimë, pute, po të po që. O, krevan, ta bo në pëllu. Krevan, të ka bo pëllu. Pët një. E di qëfar të delë të mirë a i qëtë bëtë selme që këtë djoli? Shumë i qëtë i datë i mirë. Ka bënë ti? Shumë i qëtë i datë i mirë, vëllaj. A mos ka bënë ti? Full keq për grau, për vjerë. Mas bajnë, no. Ja ke diktu syte, bravo të këtë. O, bukëzi ka o, shka të manë bukëzi? Bukëzi ke mund një shimit dik. Ej, bukëzi për prahota të temin. Mshani prahota të temin, mshani, mshani, mshani. O, sa feta ongë motin më ka gjuhë, ja ongë sa zemën, shpijet njën sa feta. O, gjelës, më ta o zemë, o pësha! Fituva, pësha qikën fituva, pësha borën e babës fituva, pësha lojën... Gjeli, shumë, ku shumë ka gjojit më rekë, kështu 580 pëdish, ha? O, ja, unë e fituva, pësha lojën... Ku shumë... O, ja, pëllë mërtona fituva? Po, po, këna fituva? Hej, blatë mos, pa moj me lungë, sa mune ma? O, bëllë mo, me pasha qikën ju mlluë, ma. O, basë më kështë në këmë, o, vlave bile. Qyre, qyre me ka një bo, vëtëtë mi. Qa, po në më rekshtë vëtëtë mi? No, ma, jam të më hubë, ma pasha qikën, ma. Ko me hubë, ma, ku hinë ma ti me mu, dherë ma në rajë, ma në rajë. Qa, po ti më rejë bone? Pasha borën e babës e bona unë. Ajo, ja. Ja, malësoria, malësoria e boni. Ja, unë, ja. Po, po, se ti e qove lojen. Ja, ja, se ti e qove e pori. Qëre ti mu pëm dhu kurvana, kjo të zikra e kje që ishte... E, unë e pa dalë dhe e njape. Jo, jo, mëzder, mëzder, anë që t'lë e lullje, po, mëzder. A, ba, se, fitan, fitan. Po, ti e baksoz, ma? 5.000 e 2 që vetën të rakshyrë. Bëselme, 5.200 vete e në të në këqirë. Vesh për marësorët. Ashtë të nësa mejtë në të gjënë këkave. Ja moj mama, bo jem gjohë ma jo. Jo, më zgjatë. Diçka, unë e di se kam unë. O, s'ka shansë me hub. Nuk ishe t'jashtë të furë. Po e më zgjatë, kam unë, zë.
Po çfarë njerëz e fol shokët e mi Antini Muhtina? E ki sa fejte në nëj. E sa fejte shë ki jemi është? Da i jemi ma unë. Po në shtu e kam sa fejte, më sa fejte, që nëjse këta më po në sa bakë. Në ma po në shakë. Në me bu me gjithë të shka sa fejte, në në që në shkojnë një me sa fejte, të pi Gjermanin të isat vjen, të bi në të për mas, në tuk. Po Periz, ta o zemë, shpijet njën, ta o lutë. E që, e ki Periz, në në të të kam të tanë. Ferez, e së një Ferez, më se fita luvin mo. Se ma burë për përzi është ditë mu? Ferez, o shokë, ja mi ke morë shokë, që të që një dhe me mi ke morë, kejnë. A e mërcojnë, sa luna duhet me këtë në? 14. Jo bëja 9, pas, 9. Pra 14. Sa o mërcojnë, bre? 9, 9. 9 e ka... 9 luna, 9 luna. Në të në mire, citronë që është. Hej, a këni mundësimi a morë që të lojve më se leni, më si gjunin a thonë, t'ja marrë me prejnë atë. Hej, për o të temin, një mom një marrë t'ja marrë që t'duj, bre. Për o të temin. Jo, jo, më si gjunin më në thonë, heq. U asë të ne ka, bre. Dik. Po një ma dhe pak. Po një ma, po një ma. Mili. Shoni bre, shoni bre, shoni bre, për all the damen bre. Meli, falim të jetët. Bukin. Meli, falim të jetët, po, si të shumë të shkukur. Oh, gozi, ta o zemën, shpijë të jemë. Oh, gjelës, oh, më vartën për ta o zemën. Ah, me bo më të amorë, që të lëjë, me bo më të amorë, të jetëm me pësën piskejle, pitu, gjelë. Këtë skejle, gjelë. Ja, buzi, o vartën, vdikë në për ty, bre. Si ma kam bloku, ota. Ota, hum, shalë, ljuqë, këtë për vartën, bre. Meli ma kam bloku. O zemën, jem, ta pëshirë të rëtonën, bre. Se ja, që i manu, më policia vinë, bre. Po e vartën vdikësha për më ty, bre. Ma kanë blokuar në lojtë. O vartën për ta hojtën, bre. O shpijët dhe jemë, bre. Janana, janana, keni bëllë me mu, bre. Përshëndetje, përshëndetje. Co një me vaccinet? O zemët e mija, bre. Jo, në kësha ljuqë. Kushe qaj, be që ka që shumë? O janana, trus bëllë dhe më rabush. Pre ta shi, lullë zemë, pëse piqanë? O burë, ti më t'ki qëma më t'a vërë të një më. Kënë ashtë të këshirë kështë i ka qëjten? Lërë zemë, pëse për qënë? O janë, ti më t'ki qëma shumë të mi. Kënë ashtë të këshirë kështë i ka qëjten? O, nënë! Mazelini me së të një mojnë të një bre, bro! Jo, po se pëngu më si këta... O të damin, bre! Shka nga banë, bre! Fidova! Pashaporën e babës! Oj, ti janan, s'ki bëzme mu, pashaporën e babës Fidova! Pashar qikën Fidova! Një njo! Mo nuk duj! Një njo! Mo në patore, pasë më shikë, pat mo nuk duj, mo! Veç pa këmë, s'ka dalë! Ka darë se një njojë. Po, kurë një më gjohë, më rabunë. A më, o, Bacelmi, kësherevej, ka shku i ka shkru Ferizit, në privat që mos mi gju mu Elmis. Pa, për në mojë, unë e vidohë, më ati zëtëmi. Edhe lullzimi, ti këm shku për lullzimi, më ka thonë e kam dojë, se, si gjujtë, më. Pa, në mojë, më më dojnë me zemër, më. A më Ferizit tha mos i gjujtë, se më ka shkru bani, mos mi gjujtë. Një njojena. Po një njojena. Po një njojena. Po një njojena. Po një njojena. Jo më rabur se... Nane me bëgë më pashaburën e babës me. Jo në pënoli krejtë dhe bëgë në dhja. Po e marcore, respekt. Ok, marcore. Respekt, që ty njëm nejësër, nejësër njëm. O, respekt, o ta gëzëzë të zemë. Dhe rëpër atë gjollin të ashtë në kamerë.
O, koku, ku ta shohësh, është fire. Edhe onë, jam playeri. Po, pasha qikën, dhe ki zemën e bërë. Faleminderit qoftë. Tung, kalofshi mirë, natën e mirë. Ciao, ciao, natën e mirë, ciao. Natën e mirë, gjumin e ëmë, faleminderit shumë, shumë krajve. Një më nesër. Më po që keni. Kështë në vedjen e fundit, shoppingin tëmë, kështë në... Shkëni kështë në bëtsin e lëmi, të ungë nimi. Selman, faleminderit. Hedije, Snipe Girl, faleminderit. Krajtve, krajtve, krajtve. Ciao.